Në kuadër të ciklit emisioneve në TVM2, kushtuar muajt të shenjtë Ramazanit, etika fetare në frymën islame, Salim Sulejmani, mufti i myftinisë së Strugës, përqendrohet në çështjen e depresionit dhe shkaqjet që çojnë ka kjo gjendje që llogaritet si smundje e kohës moderne. Nëse do të dëshirojmë ta definojmë depresionin nga këndvështrimi islam, apo se si islami e shef njerin e depresionuar, apo se si sot aktualisht mund të definohet cili mund të jetë njeri depresionuar, do të kisha thënë islamikisht, apo si pas islamit, mendoj se depresioni apo njeriu i depresionuar mund të jetë personi i cili ka humbur shpresën, personi i cili është i tepër i pikëlluar, personi i cili e humb vetë kontrollin, personi i cili e leqe zemrimi, të kaploj trurin e ti, të kaploj të menduarit e ti, të kaploj zemrën e ti dhe të mund anën fizike dhe shpirtërore të ti, pra të humb vetë kontrollin. Si mund të shmangim depresionin? Islamikisht, jeta është e shenjtë, jeta është e dashur, jeta është e ëmbël, jeta është e këndshme, jeta është e bukur. Por kur ajo jetohet konform ligjeve të Zotit, kur ajo jetohet me iman, kur ajo jetohet me besim, kur ajo jetohet me dashuri, kur ajo jetohet me ndihmë të tjerëve, kur ajo jetohet me buzëqeshje, kur ajo jetohet në harmoni. Pse në bazë të parimeve islame, vetvrasja llogaritet si akt më i shëmtuar që mund të bëjë njeriu? Ashtu se kemi ardhur në këtë botë pa vullnetin ton, një ashtu duhet të dalim edhe në këtë botë pa vullnetin ton, por me vullnetin e Allahut Xhelleshanu. Në këtë drejtim, jemi të kënaqur që të kalojmë kur Zoti e ka caktuar nga kjo botë. Mirë po, pa vullnetin ton, realisht, nuk i japim fund jetës tonë me dorën tonë, sepse kjo në realitet, pra realisht, kjo konsiderohet krim ndaj vetvetit dhe krimi më i madh i cili quhet sot vetvrasje.